Patjetër që ne duhet që të dy palët të... është një shpërë. Është ne s'duhet me nëzitu, po duhet me qenë gjithë një në kohë me i përshqipë. Në jojmë si gjërë të bërë. Një tida. Një se sot kisha bërë në shkrimin e marrëveshjes për eliminimin e taksimit të dyfisht, marrëveshje e cila ka ekzistuar më herët, por që ka qenë nënshkruar nga ana e UNIK-ut në emër të Kosovës, ndërsa tani kemi marrëveshjen mes dy qeverive të qeverisht për taksimin e dyfisht dhe nuk do të jetë çështje më mes dy qeverive tona. Njëkohësisht, konform mendimit që marrëm paraprakisht në takimin në mbledhjen e përbashkët të dy qeverive, sot kemi bërë marrëveshjen edhe për heqjen e TVSH-s për librat, revistat dhe materialet tjera, të cilat kanë të bëjnë në mënyrë të drejtë për drejtë me edukimin dhe kontributin e avancimit të rinive tona dhe të rinive tonë, por gjithashtu edhe shkencës, të gjitha këto veprime në drejtim të harmonizimit të standardeve tona në nivel të edukimit. Gjithashtu sot me ministrin patëm kënaqësi që të bashkëbisedojmë për avancimin e procesit për krijimin e bazës për menaxhim të integruar të kufirit. Ne dimë që tani kemi më rastet të bashkëpunimit të tila dhe edhim që kjo është çështje e ministrive të tjera, por nga këndvështrimi i ministrave të financave ne jemi të gatshëm që nga tash të bashkëpunojmë dhe të kemi pika të përbashkëta ku do të bëhet kontrolli doganor dhe respektivisht vjelja e taksave në mënyrë të përbashkët nga të dy vendet tona. Kur hyn Turqi dhe sa për sa kohë të dy të bashkëpunojmë? Sa i përket trajtimit të gjypave të çelikëve që ka qenë problematike në anën e Shqipërisë tani me ajo barierë është hequr dhe njëkohësisht edhe tranzitimi i cigareve që ka qenë me një leje të veçantë që është dashur nga Ministria e Financave tani me ajo nuk ekziston, prandaj do të jetë e mundshme që të tranzitohen. Në ndërkohë janë ngritur edhe çështje të tjera siç është licencimi dhe lehtësimi i licencimeve të bizneseve në një vend dhe në vendin tjetër. Ne mund të flasim për çështjet që kanë të bëjnë me Ministrinë e Financave, por sigurisht inkurajojmë edhe ministri tjera, respektivisht në çështje të tjera që të kenë një bashkëpunim të tillë, Republikës së Kosovës për bashkëpunuar sa më poshtë. Faleminderit ministër, faleminderit mik. Nismat të cilat mund të jenë për barriera të eliminohen. Ky është qëllimi i grupeve tona të përbashkëta të cilat i kemi sepse kemi qenë dëshmitarë edhe vitin e kaluar, edhe këtë vit, në mënyrë që t'ua shpjegojmë bizneseve tona. Ne kemi ndërtuar një trup e cila po shitet që është jashtëzakonisht efektive në Kosovë dhe është një këshill konsultativ biznes ATK Dogan dhe Ministri e Financave, i cili para prakisht, para qëfar do masë që merët nga ana e Doganës, administratës tatimore, apo edhe qeveris, bizneset informuan dhe në kembejnë këtë informacion e shpërndajnë me antarët e tyre në mënyrë që ne të kemi kuptim të plot në fushën e implementimit të këtyre nismave të reja. Zemra për shpejtësinë të vepruarit dhe përgjigjurit të gjithë kërkesave që ne kemi ngritur dy krahët grupet përbashkëta, të cilët do t'ju duhet që të ndërtojnë një strategji shumë të qartë dhe me një program shumë të qartë kohor për detyra për t'u realizuar natyrisht brenda afateve. Është po kështu kënaqësi të njoftoj që ne të dy mirë kuptojmë dhe shpresojmë në një bashkëpunim më të plot edhe të ministrive të tjera për një menaxhim të integruar të kufive, ashtu si që thatë që dhe me një godin të përbashkët ku së bashku doganierët tanë të kryen detyrat ndaj të dy vëndeve, dhe kuptohet dhe ne nuk do presim këtë kohë, por nërkohë do t'i lehtësojmë edhe procedurat e tjera dhe në arritjen e kësaj që themi, pra që këtë verën e duhet fillojmë me lehtësi procedura është përkalim kufiri e tjerë, sepse duke qënë që kanë një memorandum mirëkuptimi mes tyre, ky memorandum... Se pas probleme, sepse kemi parë që katër çdo vit të dy bizneset
edhe në radhës të të mërkurën shpet qeveria heq edhe kryon lehtësirat për transitimin e cigareve, kështu që dhe kjo është në një farë kuptimi këto dy çështjet e fundit ishte dhe një detyrim myni për para biznesit, që ka tregon që ne me seriozitet mundohemi që atë që marim për si për të realizojmë në të mirë të ekonomisë dy vëndeve.